Një nga elementet kryesorë është që gradualisht këto ushqime, për shembull, në rast se ne kemi menduar, fëmijët le t'i marrim në qoftë se janë të intoksikuar nga pijet me gaz, të cilët janë nga dëmtuesit më të mëdhenj, sepse shkojnë direkt mërçi dhe e godasin dhe metabolizojnë po kokë të alkoolit. Përdorimin e tyre tek fëmijët. Në momentin që ata marrin një pije, ata le ta hollojnë të pije, ose le ta marrin një herë në javë një pije me gaz në familjet e tyre, ta bëjnë si rregull, që e dinë që këtë javë ose një herë në javë ne kemi marrë këtë pije ose këtë ëmbëlsirë. Po ashtu dhe të ëmbëlsirat, të mundohen të shfaqin ose të heqin ëmbëlsirat të cilët kanë nivele të larta sheqeri. Mos mundohen të marrin për pas sheqeri, sepse kanë dhe nivele të larta kimikatesh të ndryshme dhe ngjyrosës për t'i dhënë më shumë shije. Në momentin që ne konsumojmë, ka një produkt që mund ta ekuilibrojë? Për shembull, siç ndodh kur përdoret ursula për personat me tension. Alternativa më e mirë, ne duam të jargavitemi, po themi, atëherë le të gjejmë produkte sa të duash. Nëse do të bijem drejt, ne duhet gjejmë alternative më të mirë. Alternativa më e mirë, më e shëndetshme për shëndetin tonë, që mos na hapi probleme fare në të ardhmen, është konsumimi i frutave. Pra të shtojmë konsumimin e tyre. Në rast se ne nuk e plotësojmë, sepse duke marr frutat, niveli i jonit sheqeri fillon të rritet gradualisht. Vërtet ne kërkojmë më tepër, por si mund ta zëvendësojmë? Atëherë një variant tjetër janë frutat e thata. Për shembull, kumullat, hurmat arabe, rushi i thatë, kajsia, që ne mund t'i përdorim, qoftë në ëmbëlsirat tona, qoftë në dietën tonë të përditshme. Pra dhe në ëmbëlsirë, nuk marrim kafe që konsumohet me dy sheqer. Kam parë raste që e konsumojnë kafen, cappuccinoën edhe me shumë sasi të lartë sheqeri. Ka një mënyrë ta zmësojmë? Shikon, kemi disa mënyra në qoftë se është për diabetikët rekomandohet që të merren disa elementë sheqeri që janë në mënyrë artificiale, sepse ato janë vërtetuar që janë 250 deri në 600 herë më të ëmbla dhe mundet të nuk suportojnë. Pra për diabetikët është mirë dhe nuk marrin nivele kalorish, por ato për njerëzit e zakonshëm nuk mund të përdoren. Për shkak të mund të përdorin saharozën, është një nga ose sukralozën. Pra diabetikët mund ta përdorin sepse është ndim të tyre. Ndërsa njerëzit, nëse duan ta zëvendësojmë, atëherë po dalim te një zëvendësim, mund ta zëvendësojmë për shembull me frutën e murgut. Fruti i murgut është një esencë i disa frutave, të cilat janë marrë nga Kina jugore dhe shiten sot edhe në internet, dhe të cilat janë 250 herë më të ëmbla se sheqeri dhe kanë zero kalori. Dhe FDA-ja, pra autoriteti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që merret me ushqimin dhe barnat, e ka rekomanduar si një si diçka për dietë të shëndetshme. Një rrugë tjetër është aspartami, por sido që të jetë, edhe aspartami në treg në përgjithësi është parë që është i përpunuar. Pra është i përpunuar dhe duhet kemi kujdes në të. Një tjetër është për shembull stevia. Gjethet e stevjes, nëse merren si gjethe është më mirë, por në përgjithësi njerëzit përsëri e marrin si produkt dhe përsëri në pjesën më të madhe të këtyre produkteve ka pasur përpunime dhe ndërhyrje. Një element tjetër mund të jetë mjalti, sado që lëshon nivel të sheqernave, duke përdorur në moderim, mjalti ka dhe elemente të tjerë, pra nuk është kalori boshe, ka elemente mineralëve, vitaminave, nivelet të disa antioksidantëve që ndodhen në mjalt dhe kjo i shërben trupit tonë. Pra duke përdorur disa elemente të thjeshtë, për shembull në një ëmbëlsirë mund të përdorim mjedhin e bajames, mund të përdorim karotën e grirë, duke u gërshetuar me tërshërën dhe me melasën e hurmave arabe, të cilat janë origjinale, është më e shëndetshme.